Baton Haxhiu, avi pas ka qitë poshtë komandantat e tonë. Ka gjeneral komandant Baton Haxhiu. E pas ka nal murin e Mitrovicës. Murin e Mitrovicës do me thonë që ky e ka nal ndomjen e Mitrovicës. Veç ngone trimin, gjeneralin. Në gjëra që s'kam qef mi fol, po më duhet mi fol. Në vitin 2000, ky që e ke përballë ti, me qatë fuqi të vogël që e kum pas, e kum nal murin e Mitrovicës, të cilët, i cili ka qenë i aprovuar edhe i bërë gati me fillu ndërtimi nga ushtria franceze. Bane men, edhe Besnik Larkit ja ka kalu. E pas ka nal murin. Ka, jo ky komandant, po ky gjeneral përmi gjenerala, burr. I fort njeri. Ky a, jo, ky ta nal kufinin, ky, ky ta, ta bje kufinin Mitrovic kur dën, jo në Mitrovic, po në Fushë Kosovë. Ky është gjeneral përmi gjenerala. A po vjen keq këta komandantat pak i pas ka ofendu, se tash ky po del ma gjeneral, ky e pas ka shliru Mitrovicën. Ja, i me pas ka qitë poshtë edhe ata. Ku, ku ngone, ngone, se këta e bojnë hajgare henez. Elim tënde, Veç ngone. Pej zyrës, kur e kum botu ato, e tash të kallëzoj se si është botu, më kanë marrë pej zyrës, e më kanë çu në KFOR-in francez atje. Edhe në KFOR-in francez, i kum po këtë generallat aty të ju thonë pse ti me botu dhe ka e ke marrë këtë gjë. Qysh i ke publiku një tekst? Jo, jo, ka qenë, ka e Mitrovicës me mur. Po, unë e kum botu. Po ky e ka, ky ka çu forcat e veta. Që kjo dëshmi është që këta çdo herë kanë punu për Serbien. Ky ka punu me KFOR-in italian, me KFOR-in francez, me ushtrinë e Serbisë, me policien, me UDB-n e Serbisë. Ky njeri prej që ka lind e u rrit ky ton jetën e vet a kon argat i Serbisë. Edhe del thet, unë thet e kum shliru Mitrovicën. Tash bane men ku kena mrri na si popull. Baton Haxhiu pas ka shliru Mitrovicën edhe e ka nal Hashim Thaçi kurgjo, jo, ai zero, pas ka met heq kërkun, Albin Kurti ma, për këta hiç s'po diskutojmë, amo për ata të mëdhajt, Hashimin, Ramushin i pas ka qitë poshtë, ky me avnal, eu, kogja farfartrimi, 20.000 ushtarë ky ka pas mas veti me siguri, nese të Kosovës jo, po, Palët koshit. Ama, ti këqyr çfarë farë hajgaregjia ndalin rrejnë në midis televizionit këtu, të thonë unë e kum nalë murin, unë e kum bo këto, unë e kum... Jo, krejti pas kjo, 7 vetë e kanë shliru Kosovën. Këta tjerët kurgjon, këta tjerët as s'kanë bo, as kanë dhonë para, as kanë luftu, as, as kanë dhonë buk, as kanë dhonë speca, patligjon, as kurgjon, hiq, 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 hiq. Veç një 7-8 vetë qështu, Pinina për televizion thet unë e kum luftu, unë e kum shliru, unë e kum hek kto, unë e kum bo kto. Ka dale bre se s'jeni kon veç vet ju, ka pas edhe do tjerë kogja si shumë që janë kon me juve, nuk jeni kon veç 7 vet. Ky tash del thet unë e kum shliru me një njeri del thet unë e kum shliru Mitrovicën. Shka me thonë tina? A keni na ide shka me thonë ti burr? Për besë nuk po di shka, shka, as shka me menu, a din. Në qoftë se KFOR-i francez, amerikan, e pas kanë ngu Baton Haxhiun mos me qitë murin ato, ja mos vet për Amerikën, edhe mos vet as për Francë, as për kërkan. Pas ra ky në qatë pozit me prun punën deri që ato, ja pas ka marrë ushtria franceze, amerikane, krejt botës. Po li, hajgare, mos ban bre Baton hajgare me popull kështu. Po nuk shkon në burrë valloj.